Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Hiqni dorë sa jeni në kohë. Këto janë arsyet përse shpina juaj dhem çdo ditë. Mos i neglizhoni. Nëse shpina juaj po ju dhem, nuk jeni të vetmi. Gjysma amerikanëve që punojnë janë të njohur me këtë ndjeshmëri të bezdishme të dhimbjeve të pjesme të poshtme të shpinës. Dhe megjithse shumë njerëz zgjedhin ilaçet për të lehtësuar dhimbjet, kjo mund të ketë gjithmonë mënyra të tjera efektive për të marrë më të lehta dhe më efikase. Në fakt, ndryshimi disa gjërave që bëni çdo ditë mund t'ju ndihmojë të hiqni problemin me rrënjët e tij. Në këtë video do ju tregojmë disa nga zakonet të përditshme në dukje të padëmshme, që përfundimisht mund të shtremërojnë në shtyllën tuaj kurrizore dhe të shkaktojnë dhimbje të forta të saj. Një nga gabimet që bëni është se po lexoni në shtrat. Zakoni i leximit të disa faqeve të librit tuaj të preferuar përpara se të flini mund të çojë në ngurtësi të shpatullave dhe të shpinës suaj. Kjo shkakton tension të shpinës dhe të muskujve në pjesën e poshtme të shpinës, gjë që do të çojë në dhimbje. Nëse leximi një libri përpara se të flini ju ndihmon të relaksoni pas një dite të ngarkuar, investoni në një karrige me mbështetëse të mirë kurrizore. Ngjitja e shkallëve shpesh. Ndërsa ngjitja dhe zbritja e shkallëve zakonisht konsiderohet si një zakon i shëndetshëm, nuk sugjerohet për njerëzit që kanë dhimbje shpine. Nëse vuani nga dhimbjet në gjuhë ose në shpinë, është më mirë të konsultoheni me një mjek përpara se të përdorni shkallët si një mënyrë për të ushtruar më shumë. Po lani enët në mënyrën e gabuar. Përkulja mbi lavamanin tuaj gjatë larjes së enëve ushtron presion në pjesën e poshtme të shpinës, duke bërë që muskuj në këtë zonë të tendosen. Kur e mbani këtë pozicion për disa minuta, mund të dëmtoni shpinën çdo ditë. Për të shmangur tendosjen e pjesëve të poshtme të shpinës, vendosni një rën këmbë në një stol të vogël. Kjo do ju ndihmojë të rregulloni qëndrimin tuaj dhe do të shtrihni shpinën. Ju jeni duke fjetur në jastëkun e gabuar. Kur jeni duke fjetur në një jastëk që është shumë i madh, ju mund të doni të ndjeni menjëherë dhimbje të forta, por urreni dhimbje të shpinës. Shumica jastëkëve e vendosin kokën në një pozicion të panatyrshëm, i cili ju shton presion në qafë dhe në shpinë, duke shkaktuar dhimbje dhe gjumë të dobët. Nëse nuk mund t'imagjinoni të flini pa jastëk, gjeni një që përshtatet dhe vendosini midis ose nën gjunjë. Këto pozicione gjumi janë provuar se lehtësojnë stresin dhe vendosin shpinën në një pozicion të mirë fill. Ju jeni të stresuar. Kur trupi juaj lëshon hormonet e stresit, kjo bën që muskujt tuaj të shtrëngohen në mënyrë instinktive. Tensioni në muskujt tuaj nga ana tjetër çon ndjesi të dhimbshme të qafës, shpatullave dhe të shpinës. Studimet kanë treguar se përfshirja e relaksimit në rutinën tuaj të përditshme mund të përmirësojë në mënyrë efektive dhe dhimbjet e shpinës. Po konsumoni shumë pije me sheqer në mënyrë të shpeshte. Të konsumosh pije me sheqer nuk është mënyra më e shëndetshme për të rritur energjinë tënde, dhe përveç shumë rreziqeve të tjera shëndetësore, ato mund të pakësojnë edhe dhimbjet e shpinës. Zakoni i konsumimit të pijeve me sheqer mund të rezultojë në gurë në veshka, të cilat mund të shkaktojnë dhimbje të forta në shpinë. Pirja e pijeve të gazuara çon gjithashtu në bllokimin e gazit në sistemin tuaj të tretjes dhe ushtron presion në shtyllën tuaj kurrizore. Gabimi që bëjnë shumë femra është se veshin funde të ngushta dhe taka të larta. Fundet e ngushta mund të kufizojnë lëvizjen e ijeve tuaja, gjë që shkakton tendosje të shtyllës kurrizore. E njëjta gjë ndodh kur veshni një pal taka të larta. Këto këpucë i pozicionojnë këmbët tuaja në një lartësi jo të natyrshme, e cila nga ana tjetër bën që muskujt në pjesën e poshtme të shpinës të zhvendosen. Për të shijuar metodën për sakrifikimin e shëndetit tuaj, zgjidhni funde që lejojnë në këmbët tuaja të lëvizin lirisht dhe zgjidhni këpucë me taka që janë më të vogla se 2 inç. Pasi në të kundërt, dhimbjet e shpinës suaj do të jenë prezente çdo ditë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Mund t'jetë e lodhshme dhe e mërzitshme ose të keni nevojë për përkujdesje.
Sido që tjetë një dhimbje shpine, mund të bëjë vërtet vështirësi qëndrimin në punë. Profesion të tilë si infermieria, ndërtues ose punëtor fabrike, do të thotë kërkesa për shpinën tuaj. Edhe puna rutinë në zyra mund të përkeqësoj dhimbjen tuaj të shpinës, nëse bini prej zakoneve të rrezikshme. Por ju mund të shmangni dhimbjen dhe dëmtimin e shpinës, duke qenë të kujdesshëm dhe të dini se çfarë i shkakton ato, por edhe të funksionojë në mënyrë parandalimi i duhur. Këta faktorë të lidhur me punën shoqërojnë uljen e rrezikut të dëmtimit të shpinës. Forca. Ushtrimi një force të madhe në shpinën tuaj mund të shkaktojë dëmtime. Nëse puna juaj është fizike, ju mund të përballeni me dëmtime nëse vazhdimisht ngrini ose lëvizni objekte të rënda. Përsëritja. I referohet hernies që u bën një lëvizje të tillë. Përsëritja e tepërt e punëve mund t'ju bëjë që këto shkaqe mund të jenë më të lehta për lodhje të muskujve ose dëmtime, veçanërisht nëse ato përfshijnë në tendosje ose pozicionime të pakëndshme në trupin tuaj. Qëndrimi i referohet pozicionit ku jeni ulur, në këmbë ose kryeni një detyrë. Në rast se kaloni pjesën më të madhe të kohës përpara një kompjuteri, mund të ndjeni dhimbje nga të ndenjurat ulur për një kohë të gjatë. Trupi juaj mund të qëndrojë në një pozicion mesatarisht vetëm për 20 minuta, përpara se ju të ndjeni nevojën për ndryshimin e pozicionit. Stresi. Trysnitë në punë ose në shtëpi, jo vetëm që rrisin nivelin e stresit, por mund t'ju bëjnë të prirur drejt tensionit dhe të ndosjes së muskujve, duke u bërë kështu shkaktar për dhimbjet e shpinës. Gjëja më e mirë për parandalimin e dëmtimeve të shpinës është të jeni të përgatitur më së miri edhe të ndërmerrni disa hapa për të bërë vendin ku punoni një mjedis më të sigurt sa të jetë i mundur për qëndrimin për kohë të gjata. Edhe në lëvizni sa andej këndej në punën tuaj, edhe kjo kërkon ushtrime fizike. Ju keni nevojë të ushtroheni. Ushtrimet sistematike mund të jenë gjëja më e mirë për të mbajtur një shpinë të shëndetshme. Para së gjithash duhet të mbani peshën në kontroll të vazhdueshëm. Një peshë shëndetshme mund të zvogëlojë stresin në shpinën tuaj. Mund të bëni ushtrime specifike forcuese dhe tendosëse, që kanë objektiv muskujt e shpinës suaj. Ushtrime sistematike gjithashtu do të rrisin edhe lëkundshmërinë e trupit. Muskujt të fortë dhe të lëkundshëm mund të mbajnë shpinën tuaj në formë të shkëlqyer. Ndaj, përsëriteni këto ushtrime në mënyrë të pavarësishme për të përmirësuar shëndetin tuaj. Tregoni të kujdesshëm ndaj qëndrimit. Pas një vendosje jo e duhur e trupit, mund të stresojë në maksimum shpinën tuaj. Kur përkuleni ose qëndroni me shpinën të shtrembëruar, ju egzageroni linjat natyrale të shpinës, dhe kjo mund të çojë në deformime të saj. Pozicionet të tilla mund t'ju ulejë që ndrejt lodhjeve të muskujve, ndërsa qëndrimet e mira shtendosin muskuj dhe kërkojnë përpjekje minimale për të balancuar trupin tuaj. Por gjithashtu, nëse qëndroni për një kohë të gjatë në këmbë, edhe ky pozicion mund të shkaktojë probleme të rënda. E lini trupin të pushojnë her pas here në stol, ose në ndonjë kuti të cilën e keni vendosur për të qëndruar. Përsa qëndrimi në këmbë për një kohë të gjatë mund të shkaktojë probleme të rënda të shpinës suaj. Për të ndihmuar në rehati dhe qëndrim, zgjidhni një karrige ku të mbështesni shpinën tuaj. Rregulloni karrigen në mënyrë që këmbët të qëndrojnë në rrafsh me dyshemen. Nëse karrige nuk mbështet fund shpinën tuaj, vendosni një astëk të vogël pas saj. Mënjanoni objektet e rënda si kuletën në xhepin tuaj të pasëm ku jeni ulur, sepse prishin kështu ekuilibrin e shpinës suaj. Dhimbjet e shpinës janë shkaku më i madh i paaftësisë për punë, si rezultati i ulëntimeve të kohëve të fundit. Disa nga arsyet e dhimbjeve të shpinës janë të dukshme. Jeni vendosur në mënyrë të gabuar kur keni ngritur fëmijën ose ngarkesa të tjera, kur keni luajtur futboll gjithë ditën, por herë të parë pas 2 dekadash, megjithatë shpesh ndodh për shkaq të dhimbjeve të cilat janë të paqarta. Muskujt e dobët abdominal mund të shkaktojnë dhimbje. Shkaku mund të jetë muskuli i dobët i barkut. Është e nevojshme të bëni ushtrime të barkut për 5 minuta në ditë në mënyrë që dhimbjet e shpinës të largohen. Rezonanca magnetike mund të tregojë modele të pazakonta të shpinës. Në një studim, ulëntuesit kanë marrë mostra të rruazave të shpinës për njerëzve që kanë operuar disa herë në diskale. Ata kanë zmalluar strukturën
dhe kanë gjetur se njerëzit kishin infeksione të indeve kurrizore dhe ato ishin dhimbje të forta të shpinës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.